Komisioni për organizimin e Kongresit pran demokracisë së re thot se ka delegjitimuar plotësisht kreun e shkarkuar të partisë Kastriot Hagjiregja për të negociuar për bashkëpunim me partitë e tjera. Nga komisioni kanë thënë për zhurnal se të gjithë aktivitetet politike të haqiregjës dhe të bashkëpuntorve të ti nuk vlejnë më dhe se rishikimi bashkëpunimit eksistues të partis nuk është më në dorën e ti. në organizimin e kongresit, komisioni ka dhënë ish liderit i Merselmani të drejten e plot për të zhvilluar biseda për bashkëpunimet eventuale me partit e tjera. Me gjithse nuk djetë ende nëse Selmani do të pranoj të kthe e drejtimi të partisë, burime pran Komisionit për Kongresin thonë së është vetëma i që ka legitimitetin për të folju në emën të dërës.